Termeti I trondit sërish vendin ton. Lëkundje të forta termeti trondisin vendin ton. Lëkundjet janë ndirë në zonat të Shqipërisë së mesme dhe veri lindore. Qendra e sismologjisë raporton se tërmeti ka patur një magnitud 3.2 balë shkala Richter. Epicendra ishte 54 km në lindje të Tiranës midis Bulqizës dhe Librazhdit, 15 km larg kufirit të Maqedonisë së Veriut. Lëkundjet raportohet se u ndjen më fort në qytetin e Librazhdit dhe zjatën rreth 10 sekonda.